çmimi i druve të zjarrit këtë vit ka pësuar rritje në krahasim me vitet e shkuara. Pavarësisht kosës së lartë ku 1 metër kub tregtohet me rreth 7500 lekë, qytetet e ftohta si Korça, ku temperaturat në dimër janë ekstremisht të ulta, blerjen e druve e kanë domosdoshmëri. Vështirësitë më të mëdha për të siguruar dru për ngroje i kanë pensionistët. Çmimet e lash 2 pensione, pa benzi i mora. 70.000 lekë i ka marrë. Tashi çmimet janë larta çfarë do vete. Lam një gjë tjetër mangunt e morëm dur, se këtu patru nuk rri dot. Trendi sa s'ka ku të vejme, çfarë do bësh? Atje e vete minus 20, minus 25. Mua me duhen të paktën 10 metra dru. Të tjerë thonë se do të gjenë metoda alternative për të ngrohur. Po të shtrejnë të atë këtë në me. Po i të ngrohemi me ato që kemi. Po janë shumë shtrejnë të delali, si kemi marë. Për pos rritje së çmimit, korçarët po përballen edhe me mungesën e treg të lëndës drusore. Nga një vëzhgimi report televizion, rezulton se ndryshe nga vitet e kaluara, fushat e druve këtë vit nuk punojnë me kapacitet të plot. Shkaki kësaj mungese mësohet se është jo vetëm ulja importit të lëndës drusore nga vendet e tjera, por edhe zbatimi i moratoriumit të pyjeve.